Data 8 maj, lënda diturinë atyre, tema, dita dhe nata. Rezultatet e të nxënit. Përshkruan si krijohet dita dhe nata dhe sa zgjasin ato. Tregon se ku lind dhe përëndon dielli. Fjalët kyçe, dita, nata, planetet. Në mësimet e kaluara mësuam se ne jetojmë në një planet që quhet Tokë. Toka ka afërsisht formën e sferës, edhe dielli, hëna dhe planetet e tjerë kanë formë sferike. Toka ndriçohet dhe ngrohet nga dielli. Sot do të vazhdojmë të mësojmë më shumë për tokën, natën, ditën, lindjen dhe perëndimin e diellit. Fillojmë me si krijohet dita dhe nata. Rrotullimi i tokës rreth poshtit të vet bëhet në drejtim të kundërt me ato të akrepave të orës, kur toka shikohet nga lart prej polit të veriut. Ky rrotullim zgjat 24 orë, pra tokës i duan 24 orë për të kryer një rrotullim të plot rreth vetes. Vëshkoni me kujtes shigjetat që tregojnë drejtimin e rrotullimit të tokës. Kështu krijohet dita dhe nata. Gjatë rrotullimit të tokës, ne hymë në pjesën e ndriçuar nga dielli. Kjo fazë quhet ditë, që në figurë është shënuar me shigjet. Më pas, toka vazhdon rrotullimin e vet dhe ne dalim nga pjesa e ndriçuar prej diellit dhe hymë në errësirë. Kjo fazë quhet natë. Shikoni shigjetën. Kjo foto tregon pjesën e tokës të ndriçuar nga dielli, si dhe pjesën tjetër të saj që ndodhet në errësirë. Kur toka rrotullohet rreth vetes, pjesa e errët del në dritë. Kur lind dhe përëndon dielli? Themi se dielli lind në mëngjes, kur ai shfaqet në horizont. Kur dielli largohet prej horizontit dhe bie mosku, themi se dielli përëndon. Në agim, shikojmë lindjen e diellit në lindje. Në mesdit, jemi ball për ball me diellin, i cili tani ndodhet në pozicionin më të lartë. Në mosk, pjesa e tokës ku ne banojmë, fillon të hynë errësirë. Do të shikojmë se dielli shkon drejt perëndimit. Koha e lindjes dhe e perëndimit të diellit ndryshojnë gjatë vitit. Më lart sa po tham, shikojmë lindjen e diellit ose perëndimin e diellit. Ne na duket sikur dielli lëviz në qiell, por në fakt ai që lëviz nuk është dielli, përkundrazi është toka ajo që rrotullohet rreth vetes. Vëshkoni me kujtes figurën ku tregohet rrotullimi i tokës rreth vetes dhe njëkohësisht rreth diellit. Ne dimë që të gjithë planetet rrotullohen rreth diellit, por lind pyetja: a rrotullohen këto planet edhe rreth vetes siç rrotullohet planeti i tokës? Të gjithë planetet e sistemit tonë diellor rrotullohen rreth vetes dhe në ta ka ditë dhe natë. Megjithatë, kohëzgjatja e ditë-natës në secilën prej tyre është e ndryshme. Për shembull, po të jetoja në Jupiter dhe të flija 8 orë çdo natë, atëherë do të më mbeteshin vetëm 2 orë të ditës për të ngrënë e për të shkuar në shkollë. Çdo të thotë kjo që Jupiteri kryen një rrotullim të plot rreth boshtit të vet për 10 orë. Ju do të kërkoni informacion për kohëzgjatjen e ditë-natës për planetet e tjerë të sistemit ton diellor. A e dini se babilonasit e vjetër e ndanin ditën në 12 pjesë dhe jo në 24 orë si sot? Po që në polin e veriut gjatë gjithë verës është ditë, sepse atje dielli nuk perëndon asnjëherë. Kujdes, duhet mbaj mend nga mësimi i sotëm. Toka rrotullohet rreth boshtit të saj, duke kryer një rrotullim të plot brenda 24 orëve, duke krijuar ditën dhe natën. Toka rrotullohet në drejtim të kundërt të akrepave të orës. Dielli nuk lëviz, por është toka ajo që rrotullohet rreth vetes. Detyr shtëpie.
Filloni një urit. Gjeni më shumë informacion rreth kozgjatjes së ditës dhe natës në pjesë të ndryshme të tokës.